Lumi i zezë që kalon përmes qytetit të Fushkrujës nga një mushkëri e qytetit është kthyer në një kosh me urinash. Çdo ditë në të hidhen me tonelata mbetjesh urbane. Kjo situata s'pak normale haset në shumë pika përgjatë rrjedhës së lumit. Edhe banorët e zonës shprehen të shqetësuar pasi kohët e fundit për shkak të ndotjes, situata është bërë e padurueshme. Ata shprehen se shkak për këtë situatë është bërë mungesa e kontenierëve të urinave dhe qytetarët detyrohen të hedhin mbetjet në lum. Publiku ka konsumim, po ka edhe mbetjet. Do vendin e caktuar që ta hedhim me urinën. Është bë kthyn kosht me urinash. Aty nuk më malli me kalu afër. Aty ka vjera krem, vjera njerë shumë e pistë. Lumi është shumë i ndotur. Unë kam 6 vjetë që kam marrë këtu, i ndotur gjithmonë. Edhe kam mundësi edhe dimrit, vje shumë e rëki që vje dhe lumi këtu është pa rregullt fare. Ndonë se kjo ndotje po shtohet gjithnjë e më shumë, edhe në zonat më të populluara të qytetit, askush nga institucionet përgjegjëse nuk ka marrë masa për vendosjen e kontenierëve të mbeturinave dhe shmangjen e kësaj situate.